Dhe nëse sot ne kemi akoma probleme me rindërtim të afatër, janë problemet lidhura me leshin dhe me linë që bën ata që ishin në detyrë më parë dhe që bën çorapin më të madh të pronave dhe krijuan llumin më të madh në sistemin e drejtësisë me gjykata e me prokuror që marrin peng komunitetet tëra pa pikën e turpit. Siç njëri ka marr peng vazhdimin e punës për të ndërtuar apartamentet e mbetura në Laç. Për një person, një, duhet prishur pallati i vjetër, i cili është rrezik për jetën e njerëzve, kanë ikur të gjithë, ne ju paguajmë qirat gjithë atyre që kanë ikur, kemi gati projektin dhe duam të vazhdojmë punën, dhe gjykatësi i jep sigurimin e padisë, do me thënë ne nuk dërim dot njërin që ka një dyqan. Qa di bëjmë ne? Ky është sistemi që kemi zgjedhur. Sistem ku gjykata ka fjalën e fundit. Siç ndodh me kombinatin. Çështje të panumërta, të hapura në përgjykata me pretendime nga më absurdet për të marrë copën më të madhe se sa copa që ju takon për të marrë peng zhvillimin atje. Dhe prandaj, në ndërkohë që tek 5 maj kemi ecur, po dhe te 5 maj me të gjitha ato probleme që kemi pas, në kombinat kemi ecur më avash se do presim vendimet e gjykatave. Apo si që ndodh me shkollat që ti me përsipër për ndërtosh shkollën simbol të arsimit në Tiranë që u kodit rënd nga tërmeti për ta bërë shkollën simbol të rindërtimit dhe ta marrin peng se të qojnë në spak disa për një VC aty. VC e duhet presësh që të bëhen procedurat, që të bëhet hetimi, që të bëhet historia. Do me thënë, këto janë pengesa natyrës objektive. Aty ku s'kishim gjëra të tilla, kanë kohë që njerëzit janë futur për shtëpia, sepse ka ecë puna, pavarësisht gjithë problematikave, jo pandemia në mes, jo edhe kjo historia e rritjes së çmimeve. Dhe e siç na ndodhi edhe këtu në fillim, edhe këtu me probleme, jo shehimia, jo del njëri, jo del i pronar andej, jo një që pretendon kapçat kapësh. Kjo është arsyeja e disa vonesave. Ne nuk kemi ku t'i qajemi, natyrisht, por janë ca gjëra që duhen thënë, që njerëzit ta kuptojnë që pse ndodh. Pse ndodh. Procesi i ndërtimit ka ecur paralel me një proces të tërë falsifikimesh, ankimimesh, korruptimesh të gjykatësve që janë të krimbur nga koha e këmbët dhe që e dinë që s'kan shans të kalojnë vetingun dhe tani vazhdojnë kapin që atë kapin. Dhe për këtë arsye, jemi vonuar në disa raste. Por ama një gjë është e sigurt, që ne nuk i ndajemi kësaj pune deri kur familja e fundit të marri shpinë. Në Tiranë, në Durrës,